Presidenti i Republikës Bujar Nishani ka nisur sot takimet konsultative me krerët të grupeve parlamentare për të emëruar kreun e ri të gjykatës kushtetuese pas mbarimit të mandatit 3-vjeçar të Bashkimtedës. Pas takimit të kreut të shtetit Bujar Nishani me krerët e grupeve parlamentare, ende nuk është publikuar asnjë emër sa i përket zgjidhjes së kryetarit të gjykatës kushtetuese. Takimi mes kreut të shtetit dhe krerëve të grupeve parlamentare zhvillohet në vijimësi të praktikës së bashkëpunimit ndërinstitucional të konsultimit me forcat politike parlamentare. Në një prononcim për mediat, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Edi Paloka, ka deklaruar se nuk ka propozuar emra, por është folur vetëm për kriteret duke u angazhuar për respektimin e vendimit të presidentit. Kriteret që ne kemi pasur dhe vazhdojmë kemi për qoftë për anëtarët e gjykatës lartë, qoftë për kryetarin e gjykatës. Kështu që ne do të respektojmë vendimin e presidentit. Besoj që presidenti do të mbështetet tek ato kritere që jemi mbështetur gjithnjë, që nuk ka pse ne të kemi në një mendim ndryshe nga ai që do paraqesë presidenti. Unë nuk propozova emra, thash do të respektojmë vendimin e presidentit. Sigurisht presidenti ka një mendim të tij, por do t'ja lëm ta shprehë ai. Referuar ligjit nenë 125 i kushtetutës në pikën 7 të tij detyron kreun e shtetit të zgjidhë kryetarin e gjykatës kushtetuese nga radhët e anëtarëve të saj, me pëlqimin e kuvendit për një periudhë prej 3 vjetësh.